Sot me 24 janar 2026 unë arrita këtu te Shaqir Rshona te dëshmorit te drita jonë, te luga jonë, këtu lavdi për jetë e madh Shaqir Tërshonës, lavdi gjithë dëshmorëve, Perënia i shpërbleftë. Ah, lavdi drita jonë. Qyre vllazër, me gjak shtrejt, po na të lirë tash, na po hecmi të lirë, po shkomi kudo, po dalmi në Shqipëri, po dalmi gjithkund, në botë jemi të lirë, falë gjakut dëshmorëve, falë dritave tona, ha? Lavdi për jetë më dëshmorëve, e more shoqë, Perënia shpërbleftë. Lavdi. E, no, bre. Perëni, një mëna. Mush në men. Mush në men, o Perëni. Mush në men se lulet tona nuk desin. Ah. Na jemi rrugës që kena dhonë një betim për bashkim kombëtar. Luftëtori për luftëtorin. Jemi qëta. Iniciativa luftëtori për luftëtorin. Lavdi dëshmorve, lavdi dëshmorve, lavdi dëshmorve, lavdi.